Të rejnë të nga Ferizaj umbledhen para sheshit të qytetit. Ata filluan marshin kundër drogave, të gjithë së bashku me thirje për gjatë sheshit u drejtuan për tek teatri i qytetit. Droga është kurti i vdekjes! Droga është kurti i vdekjes! Duaj jo drogës! Duaj jo drogës! Aty, të rend dëgjuan ligjerat nga Areta Musliu nga qendra Rijeta që ndihmon të rend që janë në varësi të drogave. Ajo thot se përdoruesit e drogave po rriten si numër. Numri është çdo ditë në rritje, moshat janë çdo ditë më të vogla, duke filluar nga mosha 12 vjeçare sipër. Pastaj fatkeqësisht edhe një gjadu me ndal nga komuna e Ferizaj na kanë sjell një rast të moshës 10 vjeçare. Që është imponu me një rast dhe nuk i ka pas informata që ka gjoja se po konsuma një cigare të tjesht. A individ ka kalu në overdose, po flas për kanabisin, marihuana, joint, qysh është në fjalorin e qytetar, kështu që me keqardhje po e them që numrin e kemi çdo ditë në rritje. Çdo përdorues kërkon ndim, por nuk e di si ta kërkoj atë ndim, sepse ne dim të gjykojmë, ne dim të akuzojmë individ në format të ndryshme, ndërsa çdo përdorues është i penduar përderisa ai është kyç në rrugën e drogës. Kështu që ne jemi ata që i ofrojmë mbështetje dhe është një rrugëtim që duhet të ecim paralel, sepse droga nuk lihet as për një muaj, as për dy muaj. Këtu duhet individin ta bindim, ta motivojmë që ai ta dojë ndryshimin. Edhe Basri Shabani, drejtar rajonal i policisë në Ferizaj, tregon se rastet e përdoruesve të drogave janë në rritje. Policia normalisht fokusin e veçantë dhe profesionale ka në parandalim dhe pastaj në zbulim të dilerëve të ndryshëm të drogave dhe në këtë aspekt kompetencat jenë të ndora se përket luftimit të narkotikve, me sasirat të vogle të dilerëve mirët drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj, nërso me sasit të mdoja atëherën mirët është kompetent njësiti i centralizum antidrogi cili po ashtu është Selinë Ferizaj, me të cilin kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm në luftimin e drogave. Ka raste, për vetë faktin që dhe ne kemi marrë tani iniciativën, jemi bazuar në statistikat që realisht të shkojnë në rritje të përdoruesve të narkotikëve. Ky aktivitet u realizua nga sektori të rinjve në kuadrë të komunës së Ferizajt dhe policisë së Kosovës. Droga jep punë ndëndrave!